Tashi, për 2008 ka shumë eksperiencë në Keledi, në fakt se ka qenë ministër i drejtësisë, mos gaboj, i Partisë Demokratike, zoti Olli mund të më ndihmojë edhe duke qenë besoj një ndër avokatët më të zellshëm të asaj marrëveshje dhe do duhen par kronikat e atërshme të zotit Ali Beaj. Më vjen mirë që i ka dalë gjumi vulës edhe në një farë mënyrë kanë një lloj aktrimit paktën teatral, sado që është teatral dhe i dukshëm në lidhje me ato çka po ndodh. Po pse shqetësimin e tyre lexoni si aktrim? Mund të jera realisht të shqetësuar sepse të dalë keni parë ju, atëherë këtu bëj një pyetje. Keni parë ju ndonjë forcë të katërt ndonjëherë, se po të flasim për forcën në katërt paktën Tiranë kryeqytet. Un kam qenë kandidat i zgjedhjeve të fundit në Tiranë, subjekti logoja apo le të themi logoja e mbajtur peng nga zotëria në fjalë, në garën elektorale në Tiranë ka dalë forca e katërt. Keni parë ndonjëherë forcën e katërt t'i kërkoj llogari të gjithë spektrit të opozitar dhe qeverisë se çfarë po bëni ju, nuk doni ju hapjen e listave etj. Të flas në emër të opozitës një forcë e katërt? Unë nuk kam parë ndonjëherë forcën e katërt që ta bëj këtë gjë. Kështu që në këtë moment do duhet t'i jepet relevanca që i takon dhe pesha që i takon zotit Ali Beaj. Në këtë rast për mua është një shfaqje teatrale thjesht për të hedhur historinë e qytetarëve dhe për të vijuar lojën e Ramës me Bishtin, sepse po e them edhe një herë, arsyeja pse jemi në këtë realitet politik sot, më ngacmoi pak më parë një pyetje e zotit Olli, ishte çfarë ka ndryruar dhe çfarë ka ndodhur në këtë kohë që Rama ka ardhur në këtë qendrime.